Përshëndetje miq të AlexanderTV. Mirë se takohemi përsëri. Sot, me rastin e festave të fundvitit, përgatitëm një video e cila ka të bëjë me Krishtlindjet. Kemi zgjedhur 50 fjali, të cilat si gjithmonë do i lexojmë 2 herë në anglisht dhe 1 herë në shqip. Hera e parë në anglisht do lexohet shpejt. Hera e dytë do lexohet më ngadalë. Kjo ndihmon që herën e parë të dëgjoni fjalinë siç flitet në jetën e përditshme, kurse herën e dytë për t'i kuptuar më mirë fjalët. Atëherë le të fillojmë dhe të shohim fjalitë. Christmas is celebrated on December 25th. Christmas is celebrated on December 25th. Krishtlindjet festohen më 25 dhjetor. People decorate their homes with lights and ornaments. People decorate their homes with lights and ornaments. Njerëzit zbukurojnë shtëpitë e tyre me drita dhe dekorime. Many families have a Christmas tree in their living room. Many families have a Christmas tree in their living room. Shumë familje kanë një pemë të Krishtlindjeve në dhomën e ndënjes. Children hang stockings by the fireplace for Santa Claus. Children hang stockings by the fireplace for Santa Claus. Fëmijët varin çorapet pranë xhakut për babagjyshin. Santa Claus brings gifts for children on Christmas Eve. Santa Claus brings gifts for children on Christmas Eve. Babagjyshi sjell dhurata për fëmijët në natën e Krishtlindjeve. People exchange gifts with their loved ones. People exchange gifts with their loved ones. Njerëzit ndajnë dhurata me të dashurit e tyre. Christmas is a time for joy and celebration. Christmas is a time for joy and celebration. Krishtlindjet janë një kohë gëzimi dhe festimi. Families come together for a special Christmas dinner. Families come together for a special Christmas dinner. Familjet mblidhen për një darkë të veçantë të Krishtlindjeve. Christmas carols are songs sung during the holiday season. Christmas carols are songs sung during the holiday season. Këngët e Krishtlindjeve janë këngë që këndohen gjatë sezonit festiv. We decorate the Christmas tree with shiny balls and colorful lights. We decorate the Christmas tree with shiny balls and colorful lights. Ne zbukurojmë pemën e Krishtlindjeve me topa shëndritës dhe drita me ngjyra. We have pretty ornaments like stars and bells hanging on the Christmas tree. We have pretty ornaments like stars and bells hanging on the Christmas tree. Ne kemi zbukurime të bukura si yje dhe këmbana të varura në pemën e Krishtlindjes. The Christmas tree smells wonderful. The Christmas tree smells wonderful. Pema e Krishtlindjeve ka një aromë të mrekullueshme. Many people attend midnight mass on Christmas Eve. Many people attend midnight mass on Christmas Eve. Shumë njerëz marrin pjesë në meshën e mesnatës në natën e Krishtlindjeve. A wreath is a circular decoration hung on doors.
A wreath is a circular decoration hung on doors. Një kuror është një dekorim rrethor që varet në dyer. Usually it snows during the Christmas season. Usually it snows during the Christmas season. Zakonisht bie borë gjatë sezonit të Krishtlindjeve. Families watch Christmas movies together. Families watch Christmas movies together. Familjet shikojnë filma për Krishtlindje së bashku. Some people send Christmas cards to friends and family. Some people send Christmas cards to friends and family. Disa njerëz u dërgojnë miqve dhe familjes kartolina për Krishtlindjet. The star on top of the Christmas tree symbolized the Star of Bethlehem. The star on top of the Christmas tree symbolizes the Star of Bethlehem. Ylli në krye të pemës së Krishtlindjeve simbolizon yllin e Betlehemit. Christmas lights twinkle in the darkness. Christmas lights twinkle in the darkness. Dritat e Krishtlindjeve ndriçojnë në errësirë. People wish each other Merry Christmas. People wish each other Merry Christmas. Njerëzit I urojnë njëri tjetrit gëzuar Krishtlindjet. The Grinch is a famous Christmas character. The Grinch is a famous Christmas character. Grinchi është një personazh I njohur I Krishtlindjeve. Candy canes are often hung on the Christmas tree as sweet decorations. Karamelet shpesh varen në pemën e Krishtlindjeve si dekorime të ëmbla. Families may take a photo with Santa at the mall. Families may take a photo with Santa at the mall. Familjet mund të bëjnë një foto me babagjyshin në qendrën tregtare. Reindeer pull Santa's sleigh. Reindeer pull Santa's sleigh. Drejrët tërheqin slitën e babagjyshit. Some families add decorative ribbons to the Christmas tree. Some families add decorative ribbons to the Christmas tree. Disa familje shtojnë ripa dekorues në pemën e Krishtlindjeve. Christmas markets sell festive crafts and treats. Christmas markets sell festive crafts and treats. Tregjet e Krishtlindjeve shesin prodhime artizanale dhe ëmbëlsira festive. Some people build snowmen in their yards. Some people build snowmen in their yards. Disa njerëz ndërtojnë njerëz prej bore në oborrin e tyre. Families often gather around the Christmas tree to share stories and memories during the holiday season. Families often gather around the Christmas tree to share stories and memories during the holiday season. Familjet shpesh mblidhen rreth pemës së Krishtlindjeve për të ndarë histori dhe kujtimet gjatë sezonit festiv. Families often gather around the Christmas tree and light candles during Advent. Families often gather around the Christmas tree and light candles during Advent. Familjet shpesh mblidhen rreth pemës së Krishtlindjeve dhe ndezin qirinj gjatë Adventit. Christmas is a time for giving and kindness. Christmas is a time for giving and kindness.
Krishtlindjet janë koha e dhurimit dhe mirësjelljes. People may attend holiday parades. People may attend holiday parades. Njerëzit mund të marrin pjesë në parada festive. Poinsettias are popular Christmas plants. Poinsettias are popular Christmas plants. Poinsettiat janë bimë të njohura të Krishtlindjeve. Some people volunteer at soup kitchens on Christmas Day. Some people volunteer at soup kitchens on Christmas Day. Disa njerëz punojnë vullnetarisht në kuzhinat e supës në ditën e Krishtlindjeve. Christmas is a time to be with loved ones. Christmas is a time to be with loved ones. Krishtlindjet janë koha për të qenë me të dashurit e zemrës. People may hang ornaments on the Christmas tree. People may hang ornaments on the Christmas tree. Njerëzit mund të varin dekorime në pemën e Krishtlindjeve. Christmas stockings are filled with small gifts and candies. Christmas stockings are filled with small gifts and candies. Çorapet e Krishtlindjeve mbushen me dhurata të vogla dhe ëmbëlsira. Some people write letters to Santa Claus. Some people write letters to Santa Claus. Disa njerëz shkruajnë letra për babagjyshin. Families may bake Christmas cookies together. Families may bake Christmas cookies together. Familjet mund të pjekin biskotat e Krishtlindjeve së bashku. Christmas is a time for reflection and gratitude. Christmas is a time for reflection and gratitude. Krishtlindjet janë koha e reflektimit dhe mirënjohjes. Carolers sing door to door in neighborhoods. Carolers sing door to door in neighborhoods. Kënduesit shkojnë nga dera në derë në përlagje. Christmas sweaters are cozy and festive. Christmas sweaters are cozy and festive. Trikot e Krishtlindjeve janë të rehatshme dhe festive. Families may have a special Christmas breakfast. Families may have a special Christmas breakfast. Familjet mund të kenë një mëngjes të veçantë për Krishtlindjen. Some people attend church services on Christmas Day. Some people attend church services on Christmas Day. Disa njerëz marrin pjesë në shërbimet kishtare në ditën e Krishtlindjeve. Crafting paper snowflakes to adorn the Christmas tree is a joyful holiday tradition. Crafting paper snowflakes to adorn the Christmas tree is a joyful holiday tradition. Krijimi i flokëve të doborës prej letre për të zbukuruar pemën e Krishtlindjes është një traditë e gëzueshme e festës. Families may go caroling in their neighborhoods. Families may go caroling in their neighborhoods. Familjet mund të shkojnë të këndojnë në lagjet e tyre. Christmas Day is a public holiday in many countries. Christmas Day is a public holiday in many countries. Dita e Krishtlindjeve është një festë publike në shumë vende. Some people make homemade Christmas cards. Some people make homemade Christmas cards. Disa njerëz bëjnë kartolina të Krishtlindjeve të bëra vetë. Christmas tree decorations, like colorful ornaments and twinkling lights, make the room festive.
Christmas tree decorations, like colorful ornaments and twinkling lights, make the room festive. Dekoracionet e pemës së Krishtlindjeve, si dekorime me ngjyra dhe drita të shëndritshme, e bëjnë dhomën të jetë festive. Families may read Christmas stories together. Families may read Christmas stories together. Familjet mund të lexojnë historitë të Krishtlindjeve së bashku. Christmas is a time to spread love and cheer. Christmas is a time to spread love and cheer. Krishtlindjet janë koha për të përhapur dashurinë dhe gëzimin. Dhe kjo ishte fjali e fundit që kemi përzgjedhur për sot. Ju falenderoj që ndonjët me ne deri në fund të videos dhe që i dëgjuat të gjitha fjalit. Shpresoj t'ju kenë pëlqyer këto fjali dhe të keni mësuar diçka të re. Dhe si gjithmonë, nëse doni të jeni pjesë e kanalit ton, mund të klikoni në butonin subscribe në mënyrë që videot e reja t'ju shfaqen sa herë në kryefaqen tuaj. Dhe nëse ju ka pëlqyer kjo video, mund t'i lini një like. Faleminderit për mbështetjen tuaj dhe si gjithmonë, shihemi herës tjetër. See you next time.